Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Fëmijët që nuk e mbajnë në shtëpi, Eni Cobani e fton në shtëpi nënë vitën. Nënë vite e moshuara që pikëlloi zemrat të gjithë shqiptarëve muaj më parë, sepse nënë fëmijët e saj e kishin nxjerrë në rrugë e ka festuar natën e ndërimit të viteve me juristen e njohur Eni Cobani. Është vetë Cobani që ndan një video me nënë viten, të cilën e kishte dhënë në emision dhe provoi të afronte me fëmijët, por ata nuk e donin. Juriste e ka ftuar të moshuarën ta kaloj natën e ndërimit të viteve në shtëpinë e saj. Një natë e veçantë për mua dhe familjen time, e ndava këtë darkë me nën viten dhe pritëm së bashku vitin 2023. Lumturia vërtet nuk vjen duke arritur çdo gjë që do, por vjen duke ndarë atë me njerëzit që ke në zemër. Ju uroj vetëm lumturi, sukses, begati në jetët tuaja dhe të shërbej ky moment për të reflektuar mbi uljet dhe ngritjet e 2022, gëzuar 2023, shkruan Eni Cobani në statusin e saj. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.